Përshëndetje njerëz, jena dhe këtyme një video të radhës, ku në këtë video është pak një ide interesant, se sot jena me u ushqy 24 orë në për pompat benzinë. Pra, jena këtu të një pompe benzines, ku më ngjesin këtu kena me hongër, edhe pse është ora një, alo më ngjesë së këmë hongër, dhe më thonë tash kena me hi me vlejt diçka, edhe vazhdojmë tani e shqip një procedurë. Ajde në redin, bossi. A di shë bossi, je. Se dirit. Unë e duna mja kalzu sejnër. Ndohet pas këmi orë të benzinska që s'ka si kruasana ka, ma asi sandwichat toft që janë edhe. Po s'ka lidhe, tash si pike por, po du me bu mëngjesin me qësi. Në është shumë të forta, për atës që e kam provu e din që fa sa të lezeshme. Edhe kam e morë një qaj të toft. Ti e do t'i shka? Normal, du me ajë si doj si fillim kafën e mëngjesit. A e do një që si... Me vanilë, ma. Këndi që lamë vanilë? Që kemë që? Kakao. Që kemë vanilë? Hajt me është, se me vanilë, hajt. Do më thonë mëngjes, ice tea, qëto kolaqë. I këti paguj. Po shka e kam këtë kjerën, e di? Se pare, se po. Bro, njerës, një disë që a iri, të tash, ne, mëngjesish nga te onë. S'ka më obi indje. Dejse, qash fort që e kënej muzikën, po marrë copyright, na i se në vesh pizoni të temë. A do njësë, është pas ka plot. Pëllë më. Ka vësallë, është ka vesh se të bëhë mirë. Vesh se të bëhë mirë. Bismillah e Ramani Rahim. Pëllë. Ka bëllë. Shumë e fort. Valla po. Takna është gjigiri. Fast motion. Po pi kafe, a? A duar me pi kafe? Hale mor pi kafe! Jam nana. Kafe jam mëngjesit, që kja është? Në me thonë, na i na qu shumë herët. A i djeto që thojnë kush që otë herët i gjenë dy na foka. Na tretin e na te lipë. Ku e lipë të benzinë, s'ka? Që i na nëkë, qëtë dhe... Hajde na fokë, hajde na fokë! Hongra mëngjes me thonë, edhe i kolaqa hongra. Masi që ne i na konsumus të nërgileve. Që ato e me nejz njo, me pi njo, që ashtë i jam hazër kështu. Me të pagume. Se kur pe pagujt që ishë ma... Ma... Një farë... Vetë... Ma i lezeqme. Ha? Ha? Shkoj ave. Po, kujt i kom thonë, ave. Kujt i kom thonë, a gje telefon ti me mizë, gje. Hajde shkojnë. Për ndryshe, qaj neftof të pipi pjeshkës, se i kam qef pjeshkën. Bravo. Ashtë lejnë. Qa, fërë. Jena këtu në qarëshin e vjetër të shkupit. Qarëshin me vlokat. Nga të shku. Nga të shku me bi nargi. Nargi lejë. Tre, një e mojna që ati rëzet. Elona, ati në të nejë. Po. A ti shkaj kërë një t'kje që kërë nërgjile, se që ti pukë me hongër. E një paranojt, nëjse dhe se edhe sa më lëke më nëjse hongëra që ishtë duhet, kështu që e kina kry me nërgjilet edhe jam ja afut pukë me hongër. Do me prish pak me diqka. Me qka? Që ma dhave. Jo. Që ma dhave parë. Jo. Prisheve? Jo. Apo prishe? Jo. Lutë në mësë më gushtat qështu. Ok. Lutë në mësë më gushtat. Apo shumë hongër po? Benzinskën e rallës, ashtë një meja më në tuhe dhe du me angrë vla, që ishtë duhet, po ka në marrë, shka ma, shka ma, du të se këtë benzinskën ka me blej. Ta ma një një sokë. A. Sokë me cë. Sokë me cë. A do ti? Sokë me fysht. Fysht në palik. A do ti? Po i dit ujnë nga rota, të me lëndje, bom kohët. Ok. Që? Hamburger me pleskavit. Edhe një sop me fysht. Hamburger me pleskavit, të asham njëte. Ska le dhe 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 lesh. Ka hik, ket piqiri. Ika, babo, për lesh. Për lesh, babo. E mira e kësoj
benzinskës është që mund është mullë këtu mënejnë, e kosu i pifeje. Pahojnë është ta edhe, vazhdojnë në destinacionet e radhës. Kure unë kom bebe që të sokat shumë i kom piva me fyshtë, është shumë i kam qef. Uj, a petë pjeshka, kam qef pjeshka, qartë të bësh, nërë edhe. Qartë të bësh. Ketë hamburger e kam me stek, karot edhe tërshi. Qëja tërshia në tja fute lajnë. Alhamdulillah. Of, mirë. Sa së përsa, edhe. Fakt jo, sa së qire, shtiu në sabas hongra kur gjo. Kej bje që sabalëk jam të hongra. Jo. Para sabalëk, dhe me vojnë e ki prisht. Para haje. Para haje. Aj, dhe se kina me hongrë sa talo. Në redit, qire mundësisht qeni benzinske dhe ta pleni qokolotë sa më karosh e qeni. Jo, zdu asi! Që si do me vdoj? Zdu! Komerit nejzi, deri nejzi kom vdoj. Qoko! Kjero, që i nekun? Këto që kërën, që kodon dhe këto. Ej, Allah, i të nëzovët. Qoko, qoko duhe. Ose jo, kinderja ja du. Asi, benzë dhe. Benzë, po. Qa si duhe, nalë di kun ku konaj benzinës, që këne i pari të blenjë. Okej. Uhu, bësh me tu të prita që poshtë në me. Qako, që të i kam qef shumë. U nisa në nëjë, të më nuk që ku e të më pritë, dita. Kinder! Ja, ja. Ti e bë një kinder, unë e bë një jaja. Kinder! Ja, ja. Bravo, Allah të kovë që shpiti këto fora. Teknik, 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 teknik. Ta fejmë qëta. Asta hajnë hajnë fundit edhe ekom, ha? Ekom ta dishte uva, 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 dika. Vitëm të esnë për vëzikës. Nalë, E, falemderit. Ja, e Nikola. A, dhe për të falemderit. Jo, se së të rejve, në rejve. Nëmë i kam qëtë, të si ki qëtë. Në rejve, po morë, qëto sandwich, ama pizza. Qëto shumë pizza, sandwich. Po shumë në rejve, të me interesu, a e to është shijen e mira, jo. O, ti, velo. Sa u ka po sotja, e ti? Që? 0-0? 0-0. A i di qëka osot? Që? E gjumo. Ma që gjumo, së e ti vone? 27. Një të ditë. 27 vjetë. E, për fund, qka ka? Ka, diqka. Më do më për ditë lindje. Më ke blerë të ratë? Po, pra. Për ditë lindje t'ive? O, më gë, më emocionove. Kukku. Për juve që se dini njerës, sot e kam dit linjën, në ne? Edhe i bëj 27 copa të buta. Ti nuk je normal. Ti nuk je normal. Nëso që e që jam të menu, ti nuk je normal. Ej, ej, që ka i të menu? Ti nuk je normal. A me telefoni pak? Du me s'keni rat, këtë të shua, del që e që jam të menu. Po, ta e veç pak se troubled. Fokus i s'ke? Bone fokus. Mirë. Maja telefon. Ja, kujk. Dua kështu para kamerës. Spero fokusi. E ke gishtin. Se notën vojnë mu ke kujtu. A thua kryen pun altia. A jetë e putë tjetër kon. A i putë fotët e mija. Por notën vojnë mu ke kujtu. A thua kryen pun altia. A jetë e putë tjetër kon ti. Për fotot e mija. Kur hap bukë njeri,
Du të rahat më kohë, para shtu të pyqja pse. E me të nime e kam këtë muave. Direte pse, manaton më këtë. Manaton më kohë, para shtu të pyqja pse, edhe manaton më zëvash do se me të nime e kam veç, zdi, kur gjo. A një kush e ti, le të shkru në komet, pse. Për ndryshe, shumë e fort që kjo. Për ndryshe, në karë gjumi mu, valla. Një me, a? A, okej. E co, valla, shkuj në shpizë në kamar madhi për shpi? Një me. I pash ato të shpizë, një asë mirë, shë. Jo, bre. Me keqet keqes, ka bel në kertë për me mush telefoni s'ki, bateri s'kam. Kam. Iki. Valla, kam. Heroj e kjiv labit, heroj. Bateri kur s'ki, ta mush telefoni. Ashtë të lebë të habuk, lështë të. Se i unë të. Njerës, këtu e kena përfunduar e videon, mëse s'kena shkam hongë, vë qëtove që kam i hongër shpesë i kam qef. A po e cë në mja? Po, se. Se vështi në ullësht në semafor të gjelbërt. E shi që ka bënd telefoni. Hede? Stop telefoni, ku më kemë në ka cikua. Njerës, falemderi shumë që e shikut këtë video, kështë që më sarën me bol like edhe subscribe. Porzit, ma buni 0000 Nëjësër Saba 0000 Shqemi video të radhës njës Nureddin s'du me dej kalo Nureddin top këndale Natër e mire mofshit Ju donë Olga Pamos Shihemi edhe pitash E di që kini ma uru dit linjen Në për komente që shë falenderit krejtve Juve që kini ma uru dit linjen Ju du shumë edhe pritëshmi shumë ditë lindje së bashku bashkë me juve. Ju shumë dua. Bye bye.